kemi me dhuratën në durës. Po hëmi ku të se? Mirë më njësë, zemarë më njësë nga qytetit. Sa bojt më mire? Si që është e kjo moti vrej do të shu, po që është vape madhe zagushirë. Zagushirë, po. A që për njësë një me informacionë, po, me informacionë, ku ka të bëjt përsa i përket një rasit të një 17 vjeçari në kaj, ku është kapur nga policia zhënë në pranga, pasi ka kryer disa vjedhje rresht. Qa vjedhje? Pra është e një personi që vit që vjen ka stafona makina shqy gjërash, por edhe vjedhje të tjera, vegla pune dhe këshu me rallë, që më ne pa të thënë që janë vjedhje, po nuk i se kapur personi, pa është më është kapur. Ku ka personi? Po që ishte kjo? Një rast tjetër akdo? E, që ishte kjo personi? Ishte 17 vjeçar, që qa mund të bëjmë 17 vjeçar, logika e tida. Po qa i vite? Ishte? Po tani si pas logikës ti me ishte edhe i duham për gjëra për vegën e vetë. A, që i lbani, që i lbani. Po përsa i këtë në këtë dimë, që i lbani, që sa këtë ka ta një duar. Iku, tjetër. A, sa një rast tjetër, Arda ka të bëjnë me një person tjetër në fakt, u flagosur ditën e djeshme, kor deri në të momente, ende nuk është bërë me dije se kush e ka flagosur. Pra, asa i vetë nuk e ditë kështë ka flagosur. Në anë të anë është flagosur. I ka gjyrë në njënje? Ata është të forësitat e politikë, po, por nuk e dinë e ndër se nga kushtë të ardhe. Mos e ka nga trumi? Po edhe ndodhin, edhe ndodhin, edhe ndodhin, edhe ndodhin, po tani pranë, por pranë shtëpis duket paket që ditëshme, se ka ardhe në ndërë për shtëpis që e dinjës të kushtë jetë. E, marrë vesh, nese. Pasaj, një rast tjetër të saldo ka të bëj me një vajzë 19 vjeqe, ku është rahur nga i dashur i saj, vetëm për faktën që s'ka pranuar të shkoj të prezentohet me nënën e tij. Shtu, ha? Ky një xhelozi çmendur, pasi ja kanë dhënë gocën, por që ajo më sa duket ka dashur që t'i japi fund, kështu e mora unë informacionin. Lidhjes, ndërsa ai ka dashur ta bëj pak më serioze dhe i ka thënë që ti do të prezantohesh me nënën tënde, mirëpo përfundoi siç e thash edhe pak më përpara. Iku do kjo. Një rast tjetër për sajnë dhe ka të bëjë me një 25 vjeçar, ku për herë të tre, trazëton bashkëshorten e ti, pasi është lidhur me një vajzë shumë të re në fakt, mirë po e ka bë me dije dhe të familjarët të ti. Zonja një fjallë, pra gruaja e ti, nuk një të nga shkëpia, vetëm në të bëjë të një të veta i. Oke, mirë zëmë. Pra është bë një lëmë shëli edhe të kanë dhe. E qartë, e qartë, e qartë. Në regullë, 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 në regullë